Bëni çik surprizë. Hajde, pare. Kërkova genën për ty, po nuk ma realizon dot. Që ti pak akull. Ti pak akull se ti je jashtë mase e ftohtë me mu. Edhe kjo ishte më zbut pak ujërat. E vlerësoj. Po ta bëj unë një pyetje konkrete. Se nuk e kuptoj pse më lini në speaker se dukem si manjaku Don Bosco. Se deri tani nuk ma ke. Ke në distancë, i ke në ftohtë. Përgjigja cila është? Unë e desha me falenderu Mateon shumë për këtë surprizë. Faleminderit edhe juve që e keni realizu këtë gjë. Mateos do ja jap një mundësi për t'u njoft, normalisht për t'u njoft, për t'u njoft, por jo për gjë tjetër, për t'u njoft, mund t'ja jap një mundësi. Për përqafimin nuk e ndjej t'ja jap tani, kështu që pja jap dorën. Po le një përqafim s'meritoj? Po jo, ja dha Erushit. Po, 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 po.